Zonja dhe zotrinjë, i takojmë bashkë në këtë edicion informativ të orës 14, ku ju ftoj të ndiqni. Me ndërmjetësim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, politika shqiptare arrin marrëveshje për reformën zgjedhore, palët firmosin kuadrin mbi të cilat çështje do të diskutohet. Prokuroria e Përgjithshme vjet në lëvizje dërgon shkresë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për kryebashkiakun e Mallakastrës. Organi i akuzës kërkon t'i vjet në dispozicion formulari i vetdeklarimit të Qerim Ismailajt. Në Kosovë, Albin Kurti tjetër ofertë për Isa Mustafën. Krahas postit të presidentit propozon rritjen e numrit të ministrive nga 12 në 14, ku 6 prej të cilave do të drejtohen nga Lidhja Demokratike e Kosovës, 5 nga vetvendosje dhe 3 nga përfaqësitë e minoritetit. Ministrja e Arsimit Besa Shahini njofton zhbllokimin e doktoraturave duke u lënë në dorë fakulteteve të vendosin për rregullat e reja, ndërsa në 8 maj do të mbahen zgjedhjet në universitete për drejtuesit e rinj. Presidenti Amerikan Donald Trump e justifikoi vrasjen e generalit Qasem Soleimani me sulmet që ai po planifikonte ndaj forcave amerikane, por zyrtarët e administratës po japin shpjegime kontradiktore, duke deklaruar se vrasja e tij ishte pjesë e një strategjie parandaluese ndaj Iranit. Administratori i flamurtarit Sinan Idrizi mohon zërat që flasin se Konfederata Botërore e Futbollit i ka bllokuar vërnjatëve 3 sesione të merkato. Sipas Idrizit, afrimet për ingritje në kuqezinjve vazhdojnë. Përshëndetje, reforma zgjedhore uli ditën e sotme në një tyrezë përfaqësuesit e mazhorancës së opozitës parlamentare dhe asaj jashtë parlamentit. Njoftohet se palët janë përafruar në qëndrimet e tyre, duke firmosur dhe një marrëveshje bashkëpunimi për reformën zgjedhore. Lulzim Basha i dha sinjalet pas takimit me aleatët. Menjëherë pas këtij takimi në tryezë ulën Damian Gjiknuri, Oerd Bylykbashi, Petrit Vasili dhe Rudina Hajdari. Ndërmjetësimi për mazhorancën, opozitën jashtë parlamentit dhe atë në parlament u bën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe. Kolegja Klementina Tsenkollari na jep dhe një panoramë më të qartë të gjitha zhvillimeve të deritanishme. E kemi Klementina në linjë të drejtë për drejtë. Klementina, përshëndetje, firmoset marrëveshja e bashkëpunimit, por për cilat çështje është rënë dakord dhe çfarë është lënë jashtë saj? Urion krijimi një këshilli politik me përbërjen e 2 bashkëkryetarëve të Komisionit për Reformën Zgjedhore, 2 përfaqësuesve të opozitës do të jetë në qendër. Ndërkohë ka përfunduar takimi me sa duket. Jo, kishte një sinjal se kishte përfunduar takimi i cili ka nisur, duhet thënë që prej orës 13, por për të rikthyer do të jetë zoti Oerd Bylykbashi, përfaqësuesi politik i opozitës së bashkuar, i cili do të ketë në këtë moment Erion një komunikim me gazetarët natyrisht për të dhënë edhe një herë qëndrimet që kanë opozita e bashkuar në këtë mbledhje të parë që tenton të zgjidhë krizën politike në vend dhe të finalizojë me një afat të caktuar marsin e 2020-s reformën zgjedhore. Partia Demokratike ka arritur të marrë garancinë se çfarë do bie dakord në këtë këshill politik nuk do të ndryshohet më as nga Komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore dhe as gjatë votimit në Kuvendin e Shqipërisë për të gjitha ndryshimet që do të propozohen dhe do të dakordsohen mes palëve për sa i përket reformës zgjedhore. Këshilli politik pra do të përbëhet nga 2 bashkëkryetarët, nga përfaqësuesit e grupeve parlamentare dhe nga 2 përfaqësues të opozitës që më shumë gjatë do të jenë sërish zoti Oerd Bylykbashi dhe zoti Petrit Vasili. Mbledhja e parë saktuar që të zhvillohet në janar të vitit 2020 dhe në përfaqësia politike do të adresohen veçanërisht në këtë këshill politik çështjet që lidhen me rekomandimet e OSBE Odirit dhe në rastet kur nuk do të arrihet një dakordsi mes palëve politike, do të kërkohet asistenca në këshill e ekspertëve të OSBE Odir dhe për çështje të tjera do t'i adresohen, do t'i dërgohen, do t'i adresohen pra zyrtarisht OSBE Odir për të marrë një mekanizëm zhbllokues në çështjet dhe në temat ku nuk bien dakord palët politike. Mazhoranca ka rënë dakord që nuk do t'i bëjë asnjë ndryshim çfarë arrihet në këshill politik, si në Komisionin e posaçëm, po ashtu edhe në Kuvendin e Shqipërisë. Afati final që është rënë dakord finalizohet dhe gjithë puna është marsi vitit 2020. Politika kështu i jep pa kohë vetes së saj për të shkuar e unifikuar, por edhe me një kusht të plotësuar në samitin e Zagrebit në maj të vitit 2020, aty ku Shqipëria është gjithsej vesh për të marrë
këtë herë një përgjigje pozitive që do të çonte në hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Jemi në pritje, duhet thënë Erion, në këto momente që të kemi një dalje të zotit Ojert Bylukbashi. Në këtë mënyrë kuptojmë se të paktën 60 minuta ka zgjatur ky takim i parë që duhet thënë është ndërmjetësuar përmes Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, ambasadori i së cilit ishte vetëm një ditë më parë në zyrën e kryetarit të Partisë Demokratike. Dhe ndërkohë që presim zotin Bylukbashi të dalë prej andej Klementina, mund të bëjmë një përmbledhje të historikut, si u arrit deri këtu? Domethënë çfarë ndodhi përgjatë kësaj kohe që çoi në një tryezë të tillë përfaqësimi? Paralelisht është punuar nga Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore dhe në një të kohë ka punuar edhe opozita e bashkuar për një paketë të saj për reformën zgjedhore. Çfarë është diskutuar është fakti, çfarë ka ndodhur larg vëmendjes mediatike, ka qenë ndërhyrja e 3 selive diplomatike. Më herët, çfarë është parë publikisht është prezenca e opozitës së bashkuar në tryezat që ka thirrur OSBE-ja që lidheshin me çështjet e reformës zgjedhore, por me sa duket me afrimin e janarit dhe me kalimin e situatës së krijuar si pasojë e tërmetit, është rënë dakord dhe janë afruar palët. Garancia që ka marrë dhe që duket se ka bindur opozitën nëse çfarë do dakordsohet në këtë këshill politik që ka qenë dhe kërkesa kryesare e opozitës nuk do të ndryshohet më në kuvend. Shohim zotin Ojert Bylukbashi. Sapo dakordsuam dokumentin me cilin ne si opozit dhe pala tjetër ram dakord që për fillimin e procesi të rëndësishëm siç është ai reformës zgjedhore, një kërkesë e kahershme e opozitës dhe ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund, të jetë gjithëpërfshirëse dhe në këtë mekanizëm ne do të kemi edhe asistencën ndërkombëtare që do na garantojë që konsensusi jonë është në përputhje të plotë me rekomandimet ndërkombëtare. Më së fundi edhe pas kaq kohësh nga kërkesa jonë që daton muaj më parë, për të arritur këtë do të ngrihet një mekanizëm, do institucionalizohet një forum i cili do të jetë këshilli politik, i cili do të mandatojë më pas punën për të kryer gjithë këtë reformë. Ndoshta zoti Vasili do të shtoj diçka tjetër. Praktikisht është hedhur një hap në raport me një moment të rëndësishëm që ka të bëjë me plotësimin e një kushti kyç të Bundestagu Gjerman, lidhur me hapin negociatave për antarësim, pra dhe për përparimin e integrimit evropian, dhe që e shëndosh një proces tashmë shumë të smur nga njëanshmëria për të ndërtuar një proces konsensualiteti dhe gjithëpërfshirje, por dhe me ato garanci të ekspertizës në radhë parë ndërkombëtare, e cila garanton soliditet dhe adreson ato çështje të cilat kanë qenë shkaku i shkatërimit të besimit, po dhe në praktik të zgjedhjeve të mbajtura në Shqipëri në kohët e fundit. Baza e parimeve është një bazë e cila është një bazë parimore për para dhe mbi çdo gjë tjetër, dhe njëherëzi krijon dhe mundësinë që të gjithë aktorët dhe faktorët kenë mundësi të shprehen, por njëkohësisht të realizohet pra gjithëpërfshirja dhe ai konsensualitet i cili i ka munguar procesit dhe ka bërë procesin që ai të mbeste në vend dhe bashkë me të të mbeste pa u realizuar dhe një objektiv themelor për integrimin evropian. Kështu që besoj që në këtë moment është hedhur një hap në këtë drejtim, i cili në rast të përgjegjshmërisë së dur dhe të lojalitetit të plot nga pala tjetër, do të ishte një mundësi për të ecur përpara dhe për të çliruar vendin jo vetëm nga damka e zgjedhjeve të manipuluara dhe të blera, por njëkohësisht do rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian, i cili ka ngelur rrezikshëm dhe në udhkryq sikur më parë për Shqipërinë. Opozita shprehur se nuk do të ulej në një tryezë me Damian Gjiknuri, bashkryetar. Çfarë ndodhi që ndryshua qendrim? Nuk kemi ndryshuar asnjë qendrim, por nuk kemi imponuar dhe nuk imponojmë zgjedhjet e palës tjetër dhe preferencat e saj. Ne jemi këtu pikërisht mbi bindjen e me bindjen
për ndërtimin e një procesi solid dhe të shëndetshëm dhe të pakontestuar nga palët. Faleminderit. Sa po ndoqëm fjalën e Oert Bylykbashit dhe zotit Petrit Vasili, Oert Bylykbashi ndër të tjera ju referua këtij dokumenti si fillimin e procesit ku reforma do bëhet me gjithë përfshirjen e palëve, konsensus të përbashkët, por mbi të gjitha në bazë të kërkesave ndërkombëtare. Klementina, çfarë do të thotë kjo dhe si mund ta lexojmë këtë dokument që u firmos sot nga të gjitha palët? Po, opozita pretendon se ka arritur një nga kërkesat e saj kryesore, që është realizimi i reformës zgjedhore me konsensus, dhe në fakt mazhoranca angazhohet që të mos bëj asnjë ndryshim në përmbajtjen e reformës zgjedhore që është dakordsuar më herët tek Këshilli Politik, pra që është dhe struktura e re që krijohet. Besoj se prezenca e PD-s dhe LSI-s në këtë tryezë tregon dhe konfirmon qartë që ata kanë pranuar që rruga e duhur për të zgjidhur problemet është pikërisht rruga institucionale dhe jo rruga e protestave apo me duke patur në duar molotov apo mjetet të tjera të cilat ndërshkojnë dhe në fakt dëmtojnë Shqipërinë dhe imazhin e saj, por edhe qytetarët shqiptar. Mendoj se sot PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Sot ne diskutuam këto plane, diskutuam rreth një kuadri, pra bashkëpunimi në vijim në lidhje me reformën zgjedhore. Kjo patjetër do kërkoj konsensus nga të gjitha palët, por megjithatë unë dua të theksoj këtu se vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon ndryshimit të sistemit, sepse çfarëdo të bëhet, ne besojmë fort te principi se shqiptarët ka nevojë që të rikthehet sovraniteti në parlament. Çfarë besojmë ne fort është që shqiptarët të kenë një kod zgjedhor dhe një sistem zgjedhor që i jep atyre të drejtën e tyre të lirë për të patur një përfaqësim dinjitoz brenda parlamentit. Dhe ju garantoj që unë do luftoj deri në fund për këtë betejë, bashkë me grupin tim parlamentar, që vërtet ne treguam sot të gjithë shqiptarëve që ne zgjodhëm rrugën e duhur, pra atë të shtetit, atë të institucioneve, atë të një dinjiteti plotësisht të drejtë dhe me parimet të forta demokratike. Ju falenderoj, gjithë të mira. Ishte zonja Hajdari, ka dashur të bëjë një paralelizëm zonja Hajdari për sa i takon opozitës që ndodhet sot në parlament dhe asaj jashtë parlamentit. Më në fund tha ajo, ata erdhën me një ide konkrete kur vjen puna të reformas zgjedhore dhe nuk zgjodhen më rrugën e molotovit dhe të protestave, por i drejtohen kështu procesit sikurse duhet me ide konkrete dhe gjëra të shkruara në letër. Duhet kujtojmë Klementina faktikisht që nga ana e opozitës në parlament ka pasur edhe skepticizëm për një lloj bashkëpunimi ndërmjet mazhorancës qeverisëse, por edhe njëkohësisht edhe opozitës jashtë parlamentit, apo jo? Po, në çdo rast ka qenë frika e një marrëveshje të fshehtë mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste që në asnjë rast kishte pretenduar opozita parlamentare nuk do të pranohej dhe në asnjë rast nuk do të votojë në Kuvendin e Shqipërisë ndryshimet në kodin zgjedhor pa dakordsinë edhe të opozitës parlamentare. Çfarë mund të lexojmë gjithashtu në deklaratën e zonjës Surdina Hajdari ishte se ajo i qëndroi edhe një herë kërkesës për të pasur rishikim të sistemit zgjedhor, sepse sipas saj duhet rikthyer sovraniteti i votës së qytetarëve, se ata pra duhet të zgjedhin se kush duhet të përfaqësojë në Kuvendin e Shqipërisë. Por çfarë la të paraqartë zonja Hajdari ishte nëse në fund ajo do ta jepte votën e saj për ndryshimet në kodin zgjedhor, edhe nëse pjesë e këtyre ndryshimeve nuk do të ishte çështja e sistemit elektoral. Megjithatë, deri në atë moment ka kohë. Mbledhja e parë do të jetë në janar të 2020-s, ndërkohë në këtë moment vjen bashkëkryetari tjetër i Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore, zoti Damian Gjiknuri, i cili do t'japi ai qëndrimin e mazhorancës për sa i përket kësaj mbledhje të parë. Po, mund ta ndjekim dhe zotin Gjiknuri në fjalën e rast. Kemi një marrëveshje mes palëve politike
që opozita jashtë parlamentare të përfshihet në diskutimet me Komisionin e Reformës Zgjedhore me qëllim arritjen e një produkti të dakordsuar dhe normalisht ju e keni parë dhe nga minutat për cilat kemi rënë dakord dhe që është kuadri i përgjithshëm i kësaj marrëveshje, ne do përpiqemi të punojmë me konsensus, patjetër me ndihmën e ekspertëve të ODIHR-it, cilët do i kërkojmë zyrtarisht të vinë në Tiranë me qëllim që të adresojnë çështjet të cilat palët mundahen. Me pak fjalë është ajo çka kemi nisur në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ajo çka kemi thënë me kohë që jemi të gatshëm që të gjejmë çdo lloj mënyre komunikimi me opozitën dhe diçka që e materializohen sot. Çështjesh? Çështjet që kanë bëjnë të gjitha me administrimin e zgjedhjeve, rekomandimet e ODIHR-it dhe çështjet që kanë dalë dhe që është objekt i punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Sistemi është objekt i punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, kështu nuk e kemi përjashtuar, kështu që çështja e sistemit do një dakordsi, por që nuk lidhet me rekomandimet e ODIHR-it. Duhet kuptojmë. Problemet e sistemit zgjedhor nuk ka asnjë rekomandim ndërkombëtar dhe asnjë nuk mund t'japi mend Shqipërisë se çfarë sistemi i duhet. Çështjet për cilat ne kërkojmë asistencë dhe rekomandime dhe ekspertizë do të jenë çështje që kanë të bëjnë me administrimin e zgjedhjeve. Nga sot Komisioni i Reformës nuk funksionon më? Komisioni i Reformës funksionon pasi gjithë diskutimet bëhen me Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesit e opozitës. Më vjen keq, komisioni po të shikoni dokumentin, çdo draft dhe kështu ka qenë praktika e komisionit miratohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Do thotë komisioni vazhdon të funksionojë, por natyrshëm ju e dini që në vendimin e kuvendit ka një klauzul. Opozita ka një vend aty, por për arsye politike opozita nuk e ka shfrytzuar. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe demokratike me kushtën me këshillin politik? Ishte imponim? Vullnet i mirë për të gjetur një formë dialogu me opozitën, duke ruajtur kuadrin ligjor kushtetues dhe kuadrin parlamentar shqiptar. Pasi nuk ka asnjë ndryshim. Unë jam këtu për të dhënë përgjigje për çështjet e reformës zgjedhore dhe ai dokument përmend reformën zgjedhore. Natyrshëm, nëse do të ketë çështje tjera, kjo mbetet për të parë nga politika shqiptare. Ky hapi për zgjidhjen e krizës dhe për të kryer opozitën e Parlamentit Demokratik nga ala. Mund të kthehet, nuk e di si mund të kthehet opozita parlamentare. Këto janë çështje që thash nuk i përkasin kësaj teme. Opozita ka marrë vendimin e saj, ajo çka duhet të them është që majoranca është e gatshme të punojë, të dëgjojë propozimet e opozitës për reformën zgjedhore dhe nëse ato janë në përputhje me rekomandimet e ODIHR-it, ne do t'i pranojmë. Faleminderit shumë. Çështja do të vazhdojë, do informohemi. Ka negociuar vetëm ndërkombëtarë zoti Gjiknuri apo ka pas negociata mes palëve? Janë palët shqiptare të vulnerante. Ishte bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore në Kuvendin e Shqipërisë zoti Damian Gjiknuri, i cili foli për një gjithëpërfshirje tani më të palëve për sa i takon kësaj çështje mjaft nevralgjike kur vjen puna tek ngërçi gjithashtu jo vetëm institucional, por edhe mbar politik në vendin tonë. Opozita jashtë parlamentit të përfshihet, tha i Klementina, një kërkesë e kahershme e zotit Gjiknuri kur vjen puna tek reforma zgjedhore, por duhet pasim të kemi parasysh edhe faktin tjetër që opozita jashtë parlamentit, të paktën i referohem këtu tryezës së përbashkët të datës 25 shtator, teksa ishte e pranishme në atë tryezë për reformën zgjedhore u shpreh e prerë, sikurse ja kujtuan kolegët të tjerë gazetarë sot zotit Petrit Vasili që nuk do të marrin pjesë në këtë tryezë të reformës zgjedhore me zotin Gjiknuri bashkëkryetar. Me sa duket, ndërhyrjet e huaja kanë qenë ato që kanë ulur edhe kreshtat. Patjetër ka qenë një komunikim i vazhdueshëm i faktorit ndërkombëtar, veçanërisht të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe që ka çuar në këtë afrim mes palëve që finalizohet me këtë mbledhje të parë që u zhvillua për afro 60 minuta këtu në Pallatin e Kongreseve, që mund të cilësohet padyshim si pallati që sjell marrëveshjet mes majorancës dhe opozitës, sepse kjo sot ishte e para e një të tillë e cila pritet të finalizohet në mars të vitit 2020, por Partia Demokratike sot u ul me zotin Damian Gjiknuri në cilësinë natyrisht të përfaqësuesit politik, por ai e mban bashkëkresimin e Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore, puna e së cilit zoti Gjiknuri nuk do të ndalet pavarësisht formimit të këshillit politik që me sa u kuptua nga përgjigjja që dha zoti Damian Gjiknuri ka qenë një kërkesë dhe një imponim i opozitës. Zoti Gjiknuri tha se ishte vullneti i mirë për të çuar drejt një dialogu. Çfarë mësuam tjetër nga komuniti i zotit Gjiknuri është se dialogu ndoshta nuk do të ndalet
tek reforma zgjedhore. Ne kemi nisur me çështjen e reformës, por natyrisht do të vazhdojmë të jemi në komunikim edhe për çështje të tjera dhe ta zoti Gjiknuri, çfarë nuk dha ai një përgjigje të drejtë për drejtë ishte nëse kjo sot më çon në një zgjidhje të krizës politike. Natyrisht që është një hap i parë mjaft i rëndësishëm, por sikurse po aq është dhe afati që i kanë vënë vetes palët politike, e përmendi dhe zoti Bylluk Bashi, e përmendi dhe zoti Vasili, kërkohet kështu të finalizohet një nga kushtet kryesore që do të çonte Shqipërinë në drejt hapjes së negociatave, drejt një marrje pozitive, një përgjigje pozitive në samitin e Zagrebit që do të marret në maj të këtij viti. Po ashtu, çfarë pretendon opozita e bashkuar, sipas zotit Oert Bylluk Bashi, shpësimi i kërkesës së saj dhe çfarë kishte kërkuar Partia Demokratike ishte pikërisht një tryezë jashtë kuvendit të Shqipërisë, pra jashtë komisionit të posaçëm, me përbërjen e të gjitha partive politike. Përfshirë dhe ndërkombëtarët ishte propozimi i opozitës në kryet herës, por këtë herë ndërkombëtarët do të jenë vetëm në rolin e asistuesit, pra do të jenë ekspertët e OSBE Odirit, të cilët do të diskutojnë, do të jenë aty për të ndihmuar palët politike në gjitha çështjet që ata nuk do të kenë dakordsi. Do të kërkohet zyrtarisht sipas dokumentit të dakordsuar mes palëve sot që do jenë ekspertët e OSBE Odir që do të asistojnë pikërisht këshillin politik, i cili do të finalizojë brenda saj të gjitha çështjet që lidhen me rekomandimet e OSBE Odirit dhe më pas do të çojnë Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore dhe Kuvendit të Shqipërisë për miratim. E gjithë puna pra do të bëhet pikërisht në këshillin politik dhe ajo çfarë do t'i mbetet komisionit është që të ketë një dakordsi aty, pasi çfarë do të arrihet tek këshilli nuk do të mund të ndryshohet as në komision dhe as në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo shkruhet e zeza mbi të bardhë, është garancia që ka marrë opozita e bashkuar përpara se ta të ulej në këtë tryezë përballë mazhorancës për të diskutuar për çështjet e reformës zgjedhore. Baza do të jenë rekomandimet e OSBE Odir. Nuk shmanget në asnjë rast në artikulimet publike çështja e sistemit zgjedhor, por në pikat që janë bërë publike se kanë arritur palët që të bien dakord parimisht për të diskutuar çështja e sistemit nuk përmendet. E përmendi vetëm bashkëkryesuesja e Komisionit për Reformën Zgjedhore, zonja Rudina Hajdari, e cila tha se do ta kishte këtë si një nga çështjet në vëmendje të komisionit, më falni, të këshillit politik, por nuk e përmendi si kusht që do të përbënte për votimin në final të ndryshimeve që do të pësoj kodi zgjedhor. Dhe përsa i takon sistemit zgjedhor, më lejo të citoj disi edhe bashkëkryetarin tjetër zotin Gjiknuri, i cili tha që kjo është vetëm një marrëveshje që do të bëhet gjatë kohës në vijim dhe nuk është ndërhyrje e ndërkombëtarëve, pasi askush nuk mund të hyjë në sistemin zgjedhor. Jemi përpjekur që prej disa minutash të përcjellim një panoramë të përgjithshme të kësaj arritjeje të madhe, me shpresën që mos të jetë vetëm një dakordsim në letër, por të përkthehet në hapa konkret që deri në mars të këtij viti të kemi edhe propozimin zyrtar përsa i takon reformës zgjedhore, një prej pikave kryesore të kërkuara nga ndërkombëtarët, citoj këtu edhe Bundestagun gjerman, dhe një marrëveshje, por dhe sipërmarrje e të gjitha palëve që duhet të përmbyllej brenda vitit që lan pas. Klementina Cenkollari, faleminderit që ishe me ne në këtë edicion informativ dhe informacionet që përcollen. Ndërsa Kosova vazhdon të presë qeverinë e re, vetëvendosja i bën një propozim të ri Lidhjes Demokratike të Kosovës për arritjen e marrëveshjes. Sipas mediave që kanë parë propozimin, vetëvendosja i ofron LDK-s një ministri më shumë dhe të drejtën për të propozuar kandidatin për president. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje i ka paraqitur një ofertë të re Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke shpresuar në zgjidhjen e ngërçit që po pengon krijimin e qeverisë. Mediat lokale raportojnë se propozimi i ri parashikon rritjen e numrit të ministrive nga 12 në 14, 6 prej të cilave do të drejtohen nga LDK, 5 nga vetëvendosje dhe 3 nga përfaqësuesit e minoriteteve. Sipas propozimit të Albin Kurtit, kryeministri, kryetari i kuvendit, zëvendës kryeministri i dytë, një nënkryetar kuvendi dhe 5 ministri do t'i takonin vetëvendosjes. Kjo e fundit është pajtuar që Lidhja Demokratike e Kosovës të propozoj kandidatin për president, i cili, siç thot, duhet të plotësoj të gjitha kriteret kushtetuese. Nëse për çfarë do arsye nuk zgjidhet presidenti, atëherë LDK do të marrë një ministri shtesë. Që prej së njëjtë së kaluar, krerët e dy partive që po negociojnë për krijimin e një koalicioni qeveritar nuk kanë zhvilluar asnjë takim, pavarësisht këmbguljes së vazhdueshme të presidentit për zgjidhjen sa më të shpejtë të ngërçit. Kurti i kërkoi të hënën Hashim Thaçi të mos ushtrojë presion e të mos tejkalojë kompetenca duke ndërhyrë në proces, ndërkaq që ambasadori amerikan Philip Kosnat vizitoi një ditë më parë selinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, nga ku i bëri thirrje dy palëve të formojnë sa më shpejt qeverinë,
por kreu i LDK-s tha pas takimit se zgjidhjen për marrëveshjen e ka vetëvendosja. Fuqitë evropiane aktivizuan mekanizmin e mosmarrëveshjes brenda ujitës bërthamore me Iranin, pasi Republika Islamike bëri një tjetër hap prapa nga angazhimet e marra përsipër. Mekanizmi i mosmarrëveshjes mund të çojë tani në sanksione të Kombeve të Bashkuara kundër Iranit. Ky i fundit ka pezulluar të gjitha kufizimet ndaj prodhimit të uraniumit të pasuruar që mund të përdoret për ndërtimin e armëve bërthamore. Teherani e cilëson këtë si një kundërpërgjigje ndaj sanksioneve të Shteteve të Bashkuara, por për Francën, Gjermaninë dhe Britaninë e Madhe justifikimi është i papranueshëm. Në një deklaratë të përbashkët, ministrat e jashtëm francez, gjerman dhe britanik ritheksuan keqardhjen për vendimin e Shteteve të Bashkuara për të tërhequr nga ujdia bërthamore dhe qëllimin e tyre për ta shpëtuar këtë marrëveshje. Dalemi tani në sport. Administratori i flamurtarit Sinan Idrizi reagon pas zërave ende të pakonfirmuara për bllokimin e 3 sesioneve të merkatos nga FIFA. Shkak janë detyrimet e prapambetura të klubit vënjat ndaj lojtarëve, por drejtuesi i klubit thekson se afrimet për ingritjen e kuqezinjve vazhdojnë. Prej javësh qarkullojnë zëra se flamurtari është dënuar nga FIFA për shkak të pagesave të prapambetura. Ashtu si edhe në rastin e luftëtarit spekulohet se Konfederata Botërore e Futbollit i ka bllokuar vlonjatëve 3 sesione të merkatos, janar 2020, qershor 2020 dhe janar 2021. Por në Vlorë përgënjeshtrojnë këto zëra dhe shprehen se merkato vazhdon. Që ne sot jemi në merkato të plot dhe jam i sigurt që në datën 21 apo 22 kur fillon kampionati, flamurtari do të jetë një ekip i denj për të vazhduar me dinjitet atë fazë të mbetur të kampionatit, që për ne do të jetë një jo për lufta vdekje, por do të jetë një për shpirtin e karakterit tonë. Me gjithë këto deklarata burime pranë klubit pohojnë se letra me dënimin e FIFA-s ka mbërritur, edhe pse administratori flet për afrimet, deri më tani nuk është bërë asnjë prezantim. Ne në këtë merkato do të hyjmë shumë fort. Pjesën tjetër asaj prisin data 21, 22 dhe shikoni, ka një shkës të tillë, s'ka një shkës të tillë, cilat janë kushtet apo cilat janë faktorët, apo ato që e kanë ndërtuar dhe se e kanë ndërtuar këtë gjë. Detyrimet që kemi ndaj lojtarëve, e kupton, ne majmë përgjegjësinë e plotë të shtyllues të tyre, nga gjithë lojtarëve. Merkato i janarit shihet si mundësia e shpëtimit për flamurtarin që në 17 javë të kategorisë superiore nuk ka fituar asnjë ndeshje. Vlonjatët pozicionohen të fundit në renditje me vetëm 6 pikë. Kaq për momentin, por të gjitha zhvillimet tona të përditësuara në kohë reale i gjeni në faqen e internetit a2cnn.com, duke shkarkuar aplikacionin ton ose thjesht duke na ndjekur në rrjetet sociale. Ndajemi këtu bashkë. Mirupafshim.